Shqipëria ka ende probleme të thella me demokracinë. Gjëja më e mjerueshme për këtë vend është organizimi i së djathtës. Kështu ka pohuar nga Gjirokastra kryetari i Frymës së Re Demokratike Bamir Topi. Gjatë takimit të zhvilluar pas ditën e dieshme, kreu i Frymës së Re Demokratike ka thënë se me bojkotin opozitar është shpërndar. Topi deklaroi se bojkoti i opozitës nuk është i drejtë, pasi është jashtë funksionit të saj. Ai tha se Partia Demokratike duhet të jetë në parlament. Bojkoti parlamentar është një ndësi që vjen në mënyrë negative tek unë, ndërsa ardhjen e parlamentarëve europian e ka cilësuar si të tepruar dhe në një moment jo të përshtatshëm. Topi ka kërkuar nga përfaqësuesit e Parlamentit Popullor Evropian ta shohin më me shqetësim situatën politike në Shqipëri, pasi Partia Demokratike, që e ka konsideruar si një parti të familjes jo demokratike, pasi për të, ky subjekt politik e ka lënë vendin pa të djathtë dhe pa opozitë. Bojkoti i parlamentit është një ndjesi që natyrisht vjen në mënyrë shumë negative tek unë, tek Fryma e Demokratike, bile do të thoya që edhe ardhja e parlamentarëve europian, ndonëse se europianët janë gjithmonë mirëpritur në Shqipëri, më duket një gjë shumë e tepruar, dhe nëse vinë, natyrisht unë nëpërmjet jush, nëpërmjet medias, do t'i thoj që Shqipëria ka momente të tjera për të parë. Jo për të sjellë edhe një herë për të pajtuar adoleshent, çilimin të politikës, kapriçoz, të cilët duhet ta dinë fare mirë cila është detyra. Ato duhet të shohin që Shqipëri ka probleme të mëdha me demokracinë. Ne jemi parti e qendrës djathtë, dhe gjëja më e mjerueshme sot në Shqipëri është që organizimi i djathtës. Ato duhet të shohin në Shqipëri, sepse partia opozitare parlamentare është pjesë e Partia Popullore Europiane, duhet të shikojnë që kjo parti nuk është më një parti demokratike. Kjo është një parti e cila është ndërtuar në bazën e një nepotizmi. Të gjithë e dinë që është një parti e familjes, nuk është më parti e demokratëve. Këto që i them, nuk i them nga pozicioni i një njeriu që është një parti. Jo, absolutisht. Flas shumë realisht, dhe përfaqësuesit e Partisë Popullore Europiane duhet të shohin me shqetësim, sepse e kanë lënë vendin pa opozitë, e kanë lënë vendin pa djathtë. Ky është një pushtet i cili po instalohet fuqishëm, është drejta e tyre që ta administrojnë dhe ta shprehin pushtetin e tyre. Natyrisht po instalohet dhunshëm për hir të vërtetës. Janë pa asnjë lloj pengese, kanë fush veprimi plot, por gjëja që më dhem më shumë, gjëja që duhet na dhëmbë të gjithë më shumë, është inekzistenca e opozitës parlamentare në Shqipëri. Një opozitë e cila ka dalë jashtë funksionit, është në funksion të një njeriu apo 2-3 vetave dhe shkatërrimi i djathtës. Shkatërrimi i djathtës është por ata që kanë aspiruar të djathtën, për shtresat e pronarëve, shtresat e ishpërndjekëve politik, ata që aspirojnë një ekonomi të djathtës, intelektual, njerëz, brezat e ri, por shohin një opozitë e cila nuk jep më asnjë lloj shprese por koherencë të partive të krahut djathtë. Dhe kjo është një fatkeqësi, është një merim për Shqipërinë. Historia e djathtës në Shqipëri duhet të rikonsiderohet. Nuk mund të shkohet më me emocionet negative, madje patologjike të Sali Berishës. Nuk më vjen fare mirë, isha betuar që s'do të merren më me këtë emër, po historia e sjell që prap vjen puna që e djathta, madje edhe brenda të informacionit, janë njerëz që sot nuk janë gjendje të shprehen. Ju do thoni, është interesi X-it, Y-it i një grupi njerëz? Jo. Unë nuk e shoh problemin kaq ngushtë. Unë shoh kudo në gjithë botën ka nevojë për një mazhorancë, për një opozitë, e cila t'jap shpresë do kthehet.